Hayabusa, i njohur ndryshe si treni plumb ose treni me shpejtësinë më të madhe në Japoni, ka kryer udhëtimin e tij të parë. Me shpejtësi 300 km në orë, treni komfort e super luksoz lidhi kryeqytetin Tokyo me Shina Omorin, një distancë 675 km, të cilën e përshkoi për një periudhë 3 orëshe, ndërsa ndaloi në disa stacione. Biletat e udhëtimit për urues u shitën brenda pak minutash dhe arritën edhe shifra rekord, 23 herë më të larta se çmimi fillestar, që për klasin e parë ishte 200 sterlina. Treni ofronte kushte të shkëlqyera udhëtimi, që nga sediljet komode prej lëkure e deri tek një asistent personal që kënaqte çdo klient përgjatë gjithë udhëtimit. 108 vende ishin rezervuar për udhëtimin e klasit të parë. Sipas parashikimeve, në marsin e vitit 2013, treni Hayabusa pritet të arrijë shpejtësinë 320 km në orë. Sipas kompanisë kurdhore të Japonisë Lindore, treni është dizenjuar nga jashtë dhe brenda për të siguruar një udhëtim sa më komod. Brazili dhe Kalifornia janë mes shteteve që kanë nisur negociatat me kompanitë japoneze për të ofruar shërbimin e trenave të shpejtësisë së lartë. Modeli i ri i trenit super të shpejt me formën e një plumbi nga jashtë u prezantua nga rrjeti e kurudhor Shinkansen.